Ejdi, që dini, aso thele na më gini, e që trovo në Amerikësi, ti kardja në Namulisi, ma me ka shpa lekësi, dhe me nasi shpa o spidi, dhe me njasi ti fagjini, e për nëjse si avu gjini, që smi thele na me fimi, fimi su, tora thelis na me mazi su, që smi thaj noja dhe fili su, dhe thele na le viki su, Timisu, pame Kasper, dhe tora feles na me mazi su, që s'pëtheno te dhe fili su, dhe me thelo na e viki su, Timisu, dhe me njazja me thelis ja vifimi, me taksima se të gjini edhe thamini, dhe me njazja me thelis monovradi, to fili më të shkoto dhe sa të kotavi, Sabina, po diri mole gjemizi, me mja leksi dhe dhe me riksi, tora les posos të proafisis, na me riksis, Tora lei mulia mena pefeni Qe olo ma e jasi se vleve do të vjeni Sori boje dhe bëboris na erdi s'mu të pis Me alos dhe dhe viso oso vareftis Prin në rëtëftis Sa mata na kalisi dhe thelo na me pis Dhe thelo na me pi Sa mata na klesi se thelo na me pi Pa me ka ringis na spring Dhe dhe thini Dhe dhe thelo një më gini E qi të trobo na me riksi Ti kardja nu na mujizi Se thelo na me sa uspidi Dhe dhe minjazi ti fagjini E pa vesele la burgjini Qes me thiles nga me fimi Fimisu Tora feles ta se mazisu Qes të betho no ajo të filisu Dhe me thelo na një vikisu Fimisu Fimisu Tora feles na me mazisu Qe petheno ja të filisu Dhe me thelo no ajo një vikisu Fimisu Katergalis Ωραίος μπρο, ωραίος, ωραίος. Το πιάσα. Ωραίος, καλά το πήγες.